I divorcuar prindi një fëmije i papunë, i dyshuar i përvrasjen e 18 vjeçares Dardan Krivaqa. Dardan Krivaqa, i dyshuar i kryesor përvrasjen e 18 vjeçares nga Feriza, është arrestuar nga policia e Kosovës. Përpara se të bashkëtonte me 18 vjeçaren, ndaj së cilës sipas prokurorisë ka ushtruar dhunë derisa ajo ka vdekur, Dardan Krivaqa kishte qenë i divorcuar. Sipas akt gjykimit për rastin e lëndimit me thikë të policisë, Dardan Krivaqa është burri i divorcuar dhe baba i një fëmije. Meqense në përshkrimin e këtij akt gjykimi, Krivaqa përshkruhet me një gjendje të dobët ekonomike dhe si papunë. Sipas prokurorisë, të dielën në mënyrë mizore i vrau dhe trupin e saj pa shenja jete e la në emergjencën e Ferizaj duke u arratisur. Ndërsa tashmë ai është i arrestuar dhe ndaj tij është caktuar masa para burgimit prej 48 orë.